Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka folur sot edhe një herë për rihapjen e urës së ibrit për qarkullim. Stano ka thënë se çdo hap dhe veprim duhet të bëhet në kuadër të dialogut të Brukselit. Stano ka thënë se ky është qëndrimi i Brukselit zyrtar dhe se çfarëdo vendimi për hapjet e urës duhet të dalë nga diskutimet në Bruksel në kuadër të dialogut. Qëndrimi ynë i përkohshëm është që marrëveshjet e arritura në kuadër të kornizës së dialogut duhet të implementohen. Çdo hap dhe veprim duhet të zgjidhet dhe të diskutohet në kuadër të dialogut. Çështja e rihapjes së urës së ibrit është çështje e dialogut. Çfarëdo vendimi për të hapur duhet të bëhet në dialog, ka thënë Stano. Deputeti i vetëvendosjes Enver Dugolli, lidhur me hapjen e urës së ibrit, është shprehur se edhe vetë Bashkimi Evropian ka konstatuar se lëvizja lirë automjeteve dhe qytetarëve është sinjal se situata është e qetë dhe e sigurt atje. Sipas Dugollit, duke u bazuar në konstatim të Bashkimit Evropian, nuk ekzistojnë më rrethanat që nuk kanë qenë në favor të hapjes së urës, pasi që strukturat paralele të Serbisë që kanë funksionuar në veri të Kosovës nuk janë më. Duke u bazuar edhe në marrëveshjet që kanë ndodhur në të kaluarën, pra është paraparë edhe nga vetë Bashkimi Evropian që ka thënë se lëvizja lirë e qytetarëve dhe automjeteve është një sinjal i cili na jep për të kuptuar se aty situata është e qetë dhe e sigurt. Edhe nëse i referohemi këtij konstatimi, pra kanë pushuar se ekzistuari edhe rrethanat që kanë rënduar apo kanë qenë në favor të asaj që të mos jetë hapur, për shkak se ato struktura paralele të Serbisë që kanë funksionuar në veri të Kosovës nuk janë më. Ato janë krejtësisht ilegale dhe janë në zhdukje sipër. Pra ndonse ne kemi bërë punë të jashtëzakonshme, mund të ketë mbet aty këtu ndonjë individ, por si struktura më nuk ekzistojnë. Ato ekzistojnë në Serbi, por jo në veprim në Kosovë dhe situata është shumë e qetë. Madje ka kërkesa edhe prej komunitetit serb që ajo urtë jetë e qasshme dhe të ketë lëvizje të lirë të automjeteve, ka thënë ai në TV1. I pyetur se pse nuk po hapet, Dugolli ka thënë se janë në komunikim me bashkësinë ndërkombëtare që të largojnë automjetet e Kforit nga aty për shkak se tashmë siguria është gjithandej dhe nuk ka nevojë për barriera të tilla. Është një komunikim që bëhet edhe me bashkësinë ndërkombëtare. Ju e keni parë që aty janë dy automjetet Kforit e që është një komunikim me ta, që dhe ato automjete kanë mbushur se ekzistuari nevoja për të qenë aty, për shkak se siguria është gjithandej. Pra lëvizjet e qytetarëve dhe me automjete bëhen edhe në të djathtë edhe në të majtë asaj ure, prandaj është e palogjikshme dhe panevojshme që të ketë kso lloj barrierash për qytetarët. E institucionet janë për të siguruar edhe lëvizjen e lirë dhe të qytetarëve, edhe të automjeteve edhe të mallrave, për shkak se ne jemi në demokraci, ka shtuar deputeti. Në 4 shtator bëhen plot 4 vite që kur Izraeli njohu shtetin e Kosovës. Ajo njohje ishte merite ish-presidentes amerikan Donald Trump në përpjekje për të arritur një sukses ndërkombëtar në kuadër të fushatës së tij elektorale në SBA me një marrëveshje midis Kosovës dhe Serbisë. Gjithsesi kjo vepër e bën Donald Trump të kujtohet për mirë në Kosovë dhe ish-kryeministri Noti të kujtohet për të vetmin sukses të marrëveshjes që nënshkroi me zyrën ovale të presidentit amerikan. Ka nga ata që e qortojnë vendimin për vendosjen e ambasadës së Kosovës në Jeruzalem. Por ajo që fitoi Kosova ishte e pamendueshme për atë kohë. Në fund të fundit nuk përcaktohet kryeqyteti i Izraelit nga vendi ku qëndron selia e ambasadës së Kosovës në Izrael. Prej asaj kohe, pra prej 4 vitesh, Kosova nuk pati më asnjë njohje ndërkombëtare. Disa mburren se nuk ka as çnjoje si rezultat e deversionit të Beogradit në vendet e shtetet e dobta e të korruptuara. Por kjo nuk është objekt diskutimi e shqetësimi në opinionin publik. Qytetarët e Kosovës duan të dinë pse po ndodh kjo situatë, kur në 47 muaj nuk vjen asnjë njohje. Çfarë bën diplomacia e Kosovës dhe si mund të dalë ajo nga kjo gjendje? Cilat janë arsyet që asnjë shtet nuk mori deri më sot vendimin për të pranuar shtetësinë e Kosovës? U duk së paku Greqia do ta hidhte një hap të tillë, por edhe kjo pritshmëri u tret në ujë. Pyetjet janë legjitime, shqetësimi është padyshim i madh dhe i drejtë. Në fund të fundit, substanca dhe përmbajtja e suksesit të institucioneve të Kosovës është pranimi i saj nga shtetet dhe organizatat ndërkombëtare. Vetëm në këtë mënyrë ajo mund të arritë të pranohet edhe në OKB. Situata e njohjeve është trishtuese jo vetëm në këto 4 vite, por edhe në 8 vitet e shkuara, por cilat janë disa nga shkaqet kryesore, që në fillim duhet thënë se ato janë komplekse të ndërthurura dhe nuk ka qëllim as pak të gjej fajtor pa faj. Mosnjohjet janë stopuar herët pas ardhjes në pushtet të rilindjes në Tiranë. Ato erdhën duke u paksuar vazhdimisht, deri diku nga viti 2015-2016 u stopuan. Kjo ndodhi për shkak se presidenti i Serbisë dhe i Kosovës, si dhe kryeministri i Shqipërisë, u morën vesh për zhbërjen e shtetit të Kosovës, pra për ndarjen e saj dhe eliminimin e shtetësisë. Kjo është arsye kryesore pse nuk u bën më njohje në 8 vitet e fundit. Në 2 vitet e para të qeverisjes së sotme të vetëvendosjes dhe listës Guxo, ishte e vështirë ndoshta e pamundur të ndryshojë situata e krijuar më parë. Në këto vite që qeverisë Kurti, ndodhen përplasje dhe përballje të shumta edhe me faktorin europian dhe amerikan. Fërkimet që u krijuan kanë ndikuar që SBA-t dhe vendet e fuqishme europiane të heqin dorë nga përpjekja e tyre për ndikim te vendet mosnjohëse.
Madje dhe blokimi i pranimit të Kosovës në Këshillin e Evropës ishte një reagim për kundërshtit e Zotit Kurti për krimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë, që do të thotë se njohje dhe antarësimin organizatat ndërkombëtare janë kushtëzime për lëshime ndaj Serbisë nga ana e Kosovës. Në këtë mënyrë duhet thënë se njohjet janë kushtëzuar me qëndrimet e palës së Kosovës si presion për të lëshuar sovranitet ose edhe territor ndaj Serbisë. Shqipëria ende vazhdon të mos loboj për njohjen për shtetin e Kosovës. Diplomatët e saj janë në presionin e kryeministrit të Shqipërisë që të mos veprojnë në dobi të forcimit të shtetësisë së Kosovës. Madje kanë nga ata diplomatë shqiptarë që me dëshirë militantësh flasin për dobinë ndarjes së Kosovës, që do të thotë se politika serbe për zhbërinë e Kosovës janë ende në agjendën e qeverisë dhe diplomacisë shqiptare. Dhe së fundi, por jo më pak e rëndësishme, diplomacia e Kosovës në dy vitet e fundit kishte mundësi ta thyente bllokadën, për të cilën shkrova më lart. Nuk mund të gjendet asnjë justifikim për dështimin e kësaj diplomacie në njohje ndërkombëtare dhe për antarësimin në organizatat ndërkombëtare. Qeveria e Kosovës duke u fokusuar vetëm te sovraniteti, çka besoj se është e suksesshme, la më njanë ruajtjen e sinoreve të veprimtarisë diplomatike për njohjen ndërkombëtare. Qeveria dhe diplomacia e Kosovës duhet ta ridimensionojnë dhe projektojnë më mirë punën e tyre për shtimin e njohjeve. Të kalosh një mandat qeverisës pas një njohje pavarësisht kushteve që përshkrova më lart, është e pajustifikueshme. Çdo justifikim nuk vlen para faktit.